kërkohet shpallja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore rajonale në këto tre qarqe. Situata e rreshjeve të ditëve të fundit ka shkaktuar problematika të rënda në zonat ndryshme të qarqeve Shkodër, Lezhë dhe Durrës. Si pasojë e përmbytjeve, janë dëmtuar arat me të mbjella, baktit, shtëpite e qytetarve, pasuri të trashëgimisë kulturore, rasti i urës së Baçallokut në Shkodër. Dhe ajo që bën akoma edhe më tragjike e më të rëndë situatën është dëmtimi i shëndetit dhe jetës qytetarëve, siç ishte fatkeqësisht rasti i humbjes së jetës së dy qytetarëve Babë e Birë në Malsinë e Madhe. Nisur nga ky bilanc tragjik për shëndetin, jetën, pronat, pasuritë e qytetarëve të këtyre zonave, kemi kërkuar me anë të kësaj kërkese, kemi vlerësuar në fakt se përmbushen kriteret kushtetuese dhe ligjore për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Në fakt, ky është një kërkesë dhe është një definicion dhe një situatë juridike, më tepër se sa politike, parashikuar nga kushtetuta. Neni 174 i kushtetutës përcakton se për parandalimin ose mënjanimin e pasojave të një fatkeqësie natyrore, Këshilli i Ministrave mund të vendosë për një periudhë jo më të gjatë se sa 30 ditë, gjendjen e fatkeqësisë natyrore në një pjesë ose në gjithë territorin e shtetit. Kushtetuta në vetvete nuk përmban një përkufizim për situatën e fatkeqësisë natyrore, por në ligjin përkatës, ligji 45 i vitit 2019 për mbrojtjen civile, në nenin 3.9, parashikon qartësisht situatën e cila të mund të përkufizohet si gjendje e fatkeqësisë natyrore. Ka gjithmonë një kohë për debatin politik dhe është gjithmonë i mirë se ardhur, por sot, ku fatkeqësia ka ndodhur, ku dëmi në pasurinë e qytetarëve ka ndodhur, dëmi në jetën dhe shëndetin e qytetarëve ka ndodhur, sot është koha që shteti të marrë masat për të zvogëluar, për të parandaluar, për të qenë afër njerëzve në këtë situatë të kësaj fatkeqësie natyrore.